Mirëmbrëma. Si është atmosfera? Si është atmosfera tek shtëpia e Liris? Atmosfera është shumë festive, pasi është një ditë shumë e veçantë sot për demokratët. Është 26 vjetori i rrëzimit të bustit të diktatorit. Qadra e Liris është pushtuar nga mijëra qytetarë, mund të ketë mbi 3000 pjesëmarrës brenda, të cilët po kalojnë në një varg aktivitetesh përkujtimore të kësaj date të shënuar, por gjithashtu po shprehin gatishmërinë dhe vullnetin që kauzës cilën e filluan ditën e shtunë me protestën më të madhe, më madhështore që ka organizuar opozita. Shpresoj të jenë fishek zjarë ato që të gjojmë në sfond. Po edhe fishek zjarë sigurisht do të ketë pasi... Po qëfar po festohet? Alo? Qëfar po festohet? Qëfar ka për të festuar për fishek zjarë? Është një përvjetori i rëzimit diktaturës. Njerëzit i shprejnë emocionet e tyre me mënyrat të ndryshme. Ka individ cilët jashtë... Duan të festojnë, qarë. Atërë, përsa i takon, jeni... Zotis Pau, jeni optimist për realizimin e kërkesave që Partia Demokratike ka vënë kushtit madje? Rëzimit të qeveris aktuale dhe një qeveri teknike për të shkuar më pas në zgjedhje? Pa tjetër, kjo është një kërkes e pa negociushme e opozitës. Nuk rjedh nga qëndrime kokforte të opozitës dhe Partisë Demokratike, por është rjedhoj e gjitha zhvillimeve të 4 viteve të fundit. Qeveria... Majoranta e majtë nuk ka vullnetin që të zhvilloj zgjedhjet lira dhe të ndershme. E ka provuar këtë me zgjedhjet në me njerë pas ardhjes pushtet, me zgjedhjet për bashkinë e Korçës, më pas në zgjedhjet e vitit 2015 për pushtetin vendor, kulmin e arritën në Dibër, zgjedhjet për kryebashkiakun e Dibërës, si dhe në zgjedhjet në Ersek. Ju e dini që gjithë lirit dhe drejtat e qytetarve të cilat ne i fituam në 20 shkurt të vitit 1991, burojnë nga zgjedhjet e lirat ndershme. Zgjedhjet e lirat ndershme, shpreja e vullnetit të qytetarit, është liria themelore, nga to burojnë institucionet. Dhe nëse ne nuk do të kemi një rend të vërtet demokratik, nuk mund të pretendojmë për demokraci reale, ajo do të vazhdoj të ngjelet fasadë, si kurse e kemi pasur gjatë këtyre 4 viteve, nuk do të ketë reforma, nuk do të ketë ndryshim të gjendjes ekonomike të qytetarëve, por do të vazhdojmë të zvarritemi, si kurse ka ndodhur në këto 4 vite në qeverisjen e Ramës. Përjedhoj kërkesa jonë për zgjedhjet lira të ndershme, është e pa negociushme. Nuk është kërkes e Partisë Demokratike, pasi kjo nuk është një përpjekje dhe luft që bëhet për të rikthyer PD-n pushtet, por për të rikthyer votën tek qytetari, në mënyrë që qytetari të zgjedhë se cila do të jetë forca politike që do ta qeverisë vendin në 4 vitet e ardhshme. Keni për të arritur qeverinë teknike, prisni që të ketë një lëvizje nga aleati në majorancë, nga LSI-ja, se për ndryshe si do të arrihet? Nuk presim zgjidhje të kësaj natyre. Ne, në të vërtet, i kemi bërë thirrje të gjitha forcave politike të vendit, të bashkohen kauzës për zgjidhjet lira dhe të ndershme. Pasi është në interesin e çdo force politike që të garantohet një proces i tillë zgjedhor, në mënyrë që çdo njëri të marrë hakun që meriton. Nëse ju i referojni deklarimeve që ka pasur LSI-ja në të shkuarën e afërt para disa muajsh për zgjedhjet lira dhe të ndershme për qeveri teknike që të garantoj pikërisht këtë proces, apo deklarimeve të jo, në referojmë deklarimeve e këtyre ditve të fundit që janë bërë nga eksponent Partisë Demokratike gjithashtu. Përsa i takon mundësis, po. Ne i bëjmë thirrje çdo force politike që e konsideron të rëndësishme për sotme dhe të ardhme në vëndit, që procesi zgjedhor tjetë i lirë dhe indershëm, ti bashkohet se kauze. Dhe mendojmë që është edhe në interesin e LSI-s. Madje, mund të them që ka me ndoshta me dhjetra, me qindra dhe me mira individ, edhe brënda Partisë Socialiste, njërës të ndershëm, të cilët mendojnë se Shqipëria meriton
një proces zgjedhor të lirë të ndershëm dhe një qeveri që dali nga vullneti i popullit dhe jo nga vullneti i kriminelve, i kontrabandës, i hashashit, i presionit policor, i presionit mbi administrat dhe i sërf fenomenesh tjera negative cilët i kemi vënë re në mënyrë të një pasjeshme të gjitha zgjedhjet që ka organizuar Edi Rama. Zoti Spau, se dua dhe t'ju falenderoj që na e mundësua të komunikim me tonight sot në një ditë si kjo, po përpara se dalim aty, a ka vend edhe për dialog ende me majorancën, me aktorë tjerë politike apo ka vetëm ultimatum, o qeveri teknike ose nuk ulemi të negociojmë? A ka në këto momente tratativa, negocianta që po bëhen? Ne kemi më shumë se 3 vite, po shkon viti i 4-të që jemi përpjekur të zgjidhim këtë çështje në rrugë institucionale. Ju e dini fare mirë që në maj të vitit shkuar paraqitëm një paketë propozimesh në emër të opozitës, cilët mund të garantonin pikërisht të zgjedhjet lira të ndershme. Por majoranca, me mos përfilje, vazhdoi rrugën e vetë të mos konsiderimit të tyre propozimeve, të humbjes së kohës në mënyrë të qëllimshme, dhe sot, 3-4 muaj para se të shkojmë në zgjedhje, deklaron që nuk ka mundësi për votim elektronik, nuk ka mundësi për financim të fushatave elektorale nga buxheti i shtetit, refuzon, pengon në mënyrë të qëllimshme largimin e kriminelve nga të gjithë nivellet e pushtetit, duke filluar nga parlamenti, nga pushteti qendror, nga pushteti vendor, nga policia, e përjedhoi, mendoi që rrugët institucionale tashmë janë të ezauruar. Pra nuk ka më vend për dialog. Sa kohë që ne morëm një vendim të tillë, filluam rrugën e protestave, do të thotë që komunikimi dhe gjetja e zgjidhjes institucionale me Edi Ramën është e pamundur. E vetmja zgjidhje tashmë është që Edi Rama të largohet, të krijohet një qeveri teknike e cila mund t'i garantojë gjithve një proces zgjedhor të lirë ndërsh. Faleminderit zoti Spau.